O sot kam rënë 10, unë aq i lodhur jam. Sot s'do ndje, sot sa të vë kokën në krevat e garantoj jam në gjumë. E se ta s'do ketë gjumë për asnjërin sot. S'do kishte gjumë për asnjërin sot. ore. Për zotin e madh, mos ishe mos ishe rregullu puna e krevatit. ë? Aty me me atë çfarë është shtupur. Jo me shtup. Me stolin aty Hajde, me. ikim shtrejme. Gjithë kohën, se ndesh. Ja, ta di kush është. Hajde, da. hajde. Hajde flejmë se do të më çu. Mbi zile Si mjas. diskuton më këto gjëra fare. as Po herë, po ju e hapët, po sa hapëm? Jo, atje hape ti, atje brenda me atë. Ku? Po them me atë, me mirin. Po isha, të, po të them edhe një herë, duhet ta bëj edhe një herë për fundit. E bëre? E Mërë, mësove? mërë, mërë. Okej, inshallah se të dëgjoj prapë. Që të Por gritësh për budallaje ti, po pse që jam unë, idiote më lolo jam unë. Se Ashtu, s'ishte këtë. ashtu të bën o vlla, të bën dhe për budalla në fund. kush Mbylle derën në fund, shtyje derën në fund, se bëhet. Kush më bën për budalla? Të bën për budalla, them në fund sepse thot, ja, ky do me u grit se e pesi i manipuloj fjalët. Po që më tha mua, më the ti je mbretëresh. E the vetë, the, jam unë mbretëresha. Mirë thuj, lale, mirë thuj. E s'di ku është vetë, ai gënjen në syt kamë. Po sa për sy e faqe më bu. I fut dhe qa bukur. Po lë, mos e do të pasësh.